Në këtë periudhë, qyteti i Përmetit dhe rrethinat e tij janë kthyer në një destinacion tërheqës për shumë të huaj. Eli dhe Henk janë dy turistë nga Hollanda që vizitojnë Përmetin për herë të parë. Ata shprehen të mahnitur nga bukuria e këtij qyteti dhe mikpritja e ngrohtë e banorëve. Për ta, Përmeti është një perlë e fshehur që ata do ta mbajnë mend për një kohë të gjatë. Ne kemi kontaktuar një agjensi para se të niseshim, morëm pak informacion për vendet që do të vizitonim në Shqipëri. Na pëlqejnë shumë udhëtimet dhe ky udhëtim ishte ndër më të bukurit. Në Përmet provuam eksperienca të ndryshme nga qëndrimi në bujtin, udhëtimet të gjata në natyrë, si dhe ushqimet e zonës me një shije fantastike. Njerëzit janë shumë të gatshëm të na ndihmojnë për çdo gjë. Nuk e di nëse do të kthehem sërish në këtë vend, por një gjë është e sigurt, që unë do t'ua sugjeroj miqve të mi në Holland. Henk thot se ndihet i impresionuar nga ushqimi i shijshëm, duke përmendur gatimet tradicionale si byrek, qofte dhe mishin e qingjit që ofrohet me shumë dashuri dhe kujdes nga vendasit. In Permit it's only 2 days. Emri im është Henk, jemi nga Hollanda. Kam 2 ditë që kam ardhur në Përmet, kurse në Shqipëri 8 ditë. Kemi shëtitur disa vende të tjera në jug, gjithashtu edhe në Tiranë, ku do të kthehemi sërish aty. E adhuroj shumë këtë vend, i qetë e turistik. Njerëzit këtu janë tepër miqësor. Doja të veçoja edhe ushqimin tradicional. Kemi provuar kaq shumë ushqime. Nuk ua di emrat, por shijen e tyre do ta mbaj mend gjatë. Nga mëngjesi deri në mbrëmje gjithçka ishte perfekte. We like everything here. Ky qytet i njohur për bukuritë natyrore, pasurinë historike dhe kulturën e pasur, ofron mundësi të shumta për ata që kërkojnë një eksperiencë autentike edhe të qetë, larg turizmit masiv.